Kryeministri i Republikës Kosovës Albin Kurti nga Liverpool i Mbretërisë së Bashkuar deklaroi se Serbia si një aliat rusisë tentoi të kopjojë skenarin Donbasit me qëllim të pushtimit të veriut. Kështu shpreh kryeministri në kuadër të konferencës së Partisë Laboriste që po mbahet në Liverpool. Li Serbia si një aliat rusisë tentoi të kopjojë skenarin e Donbasit me qëllim të pushtimit të veriut. Rritja e pranisë ushtarake serbe në kufirin me Republikën e Kosovës u përshkrua si e paprecedent nga Këshilli i Sigurimit Kombëtar të Shtëpisë së Bardhë, kurse pamjet të sekuestruara nga dronët që ishin në posedim të grupit terrorist zbuluan se trupat paramilitare ishin trajnuar në bazë zyrtare të ushtrisë serbe, duke dëshmuar kështu në mënyrë të pakundështueshme përfshirjen e drejtpërdrejtë të shtetit serbisë në planifikim të sulmit që u krye 2 javë më parë në Banjs me 24 shtator, është shprehur Kurti.